mëngjes, mirë mëngjes Albana, si të kam ti. Çfarë mesazhi do japësh ti sot në ditën e të dashuruarve? Ku dhurojmë më shumë dashuri, ku marrim më shumë vëmendje? Të them të drejtën, prandaj ishte edhe që jesh shumë aqur me të kuqe. Unë nuk kam nevojë për ditën e sotme të fal dashuri, sepse për mua dhe për moshën që unë vërtet kam, dashuria ime është e përditshme. Mbi gjitha për mua dashuria është familja. Dashuria është njeriu që unë kam në krah që punoj, gjithë ky staf i madh. Pra, ajo ditë e Shën Valentinit për mua është një ditë që mirë është të jetë, por e kam të përditshmen time. Valentin tek nëna ime, te vajza ime. To janë gjëja më kryesore që që mua më prek. Pastaj Shën Valentini mirë sa ardh. Pastaj mi të gjithë të dashuruarit të jenë. Mi tani mos të pyes ku ke qenë re dhurata si e prisje ose ka të rinj, cilët mezi e presin këtë ditë. Ne kur ishim të për të surprizuar dashurinë. Sidomos unë kur isha e re, sepse jam martuar dhe një mosh relativisht 21 vjeç, vajzë e re. Nuk njihnim Shën Valentin sepse ne vinim nga Shqipëria në Greqi. Domthon, atëherë në atë mosh unë nuk e njiha Shën Valentinin se çfarë ishte. As nuk isha dëgjuar për Shën Valentinin, për atë Kupidin me shigjet. Tani kam shumë vite që unë e di dhe e njoh, kam marrë dhurata gjatë martesës time, kam marrë goxha dhurata. Dhe vërtet që ndihem mirë për ato vite që unë isha e re dhe që njoha që Shën Valentini ishte, po për mua gjithmonë kam një koncept. Unë nuk festoj për Shën Valentin. Edhe kur kam qenë vërtet e dashuruar, nuk kam festuar për Shën Valentin, sepse unë dua të jem në 360 ditë të jem e lumtur dhe ajo ditë mua nuk më jep atë lumturinë. Pra unë lumturinë dua ta kem brenda vetes. Me të kuqen jam shumë e dashuruar, po. Por Shën Valentini është një ditë e zakonshme për mua. Okej, me të kuqen je shumë e dashuruar, se kam përshtypjen edhe tek gatimi i sotëm do ta kalosh me të kuqen e bukur. Po, me të kuqen. Dashuria fillon nga stomaku, kështu që është mundësia më e mirë tani për t'ju sugjeruar një recetë, pse jo, mund ta përgatisni gjatë ditës, se shoh që është një ëmbëlsirë. Ja që Konadi ka menduar sot për një ëmbëlsirë. Shumë delikate, shumë delikate. Është cheesecake-u. Unë nuk dua ta bëj të kuqe, ashtu siç themi ne, sepse e thash edhe një herë dhe ngel gjithmonë atë parimin tim. Unë e dua të kuqe në përditshmërinë time. E dua të jem e lumtur, por për cheesecake-un me produktet e Konadit unë do të vë të gjitha forcat e mia që të më dali sa më bukur, siç e ka hije vërtet cilësisë produkteve të Konadit. Atëherë le të shohim pak produktet i kembi në tryes apo kanë dalë nga dyqanet e Konad. Një cheesecake të shpejt me pak përbërës, shihini produktet edhe në ekran programaturën e tyre. Enkas për ditën e Shën Valentinit, 220 gram biskota të thata, 80 gram gjalp, një majluge krip, 250 gram krem djathi, 250 gram kos me lule shtrydhe, 120 gram sheqer, 300 ml pana e freskët, 20 gram gelatin dhe reçel për shije dhe për dekor. Torta cheesecake për Shën Valentin. Le të nisim me përgatitjen. Të gjitha produktet i gjeni patjetër në dyqanin më të afërt tuaj në Konat. Dhe le ta ëmbëlsojmë këtë ditë si që ka hije. Le ta nisim me gjalpin. E kemi vendosur në temperaturë ambienti. Por, pas frigoriferit, nuk më duhet vetëm kaq, sepse mua më duhet ta punoj. Dhe ja ku. Qa paketimi i kujdesshëm, i vëmendshëm për është ajo çfarë ne na duhet. Këtu unë do të marr. Do ta shkrim këtë gjallë. Do t'i largojmë që pra? Ti kemi një ambient të pastër. Kjo gelatina? Kjo gelatina. Pra mua më duhet sa më duhet 100 e ideale për krem të ëmbël, për ëmbëlsira të ndryshme me shijen e lule shtrydhes. Ja që këtu unë do të lë gjalpin. Gjalpin unë do ta tres. Okej, fillojmë me tretin. Do ta lëm direkt këtu. Patjetër që do marr. Do t'i hapim tani një nga një të gjitha produktet, që tek biskotat, gjysmën e panës. Unë do ta kaloj. Në një tenxhere të vogël. Ja. Që të punoj. Opa. Ta shkri pak. Thërmova të gjitha. Ato të gjitha që kanë me futa të thata. Në blender. Do të kalim në blender, ti bëjmë plur biskotat, zgjedhura me
drithra dhe me fruta të thata. Që shumë mirë, mund të jenë një snack shumë i mirë i këndshëm për të gjithë ju edhe për fëmijët. Të gjithë pakun e do, Albana? Shumë pak, biskota lëmonjan. Okej. Okay. Që ta marrin veten më të mirë për Shën Valentin. Për Shën Valentin nuk e marr veten me biskota, por e marr me cheesecake. Po. E kemi tretur masën e panës. E largoj nxehtësinë, e largoj nga nxehtësia heq. Panën që un kam këtu, do të vendos dhe pjesën e gelatinës. Sa gram ishte gelatina? Pra këtë masë unë këtu që e kam. Pra, ne e shofim me sy, do më thonë mos i ngatrojmë ndoshta me gramaturë për gelatinën. Ajo e gjithë paketimi ka 120, kështu që ne përdorim... E largoj edhe këtë masë këtu dhe sa gramë duhet e lutam? 2-3... E kam mendje tek. Okay. Ti dhe të gjithë, si që ke. Sa ajo gelatina jep shumë... Unë duha ta tres mirë. Delikates është një kremit. Pjesën pra, tjetër e përgatisim për diçka tjetër. Do t'a lë deri sa të ftohet. Po. Ashtu i vendosim atë. Këtë pjesën tjetër. Këtu... Unë kam pushur gjithë tavolinën me biskota. A e shef që kam bërë? Amar, moja man, o shërmave. O shërmave që je. Plot në tri me biskota që kam pushur. O shërmave që je. Të duen këtë biskota të hidhi pashtë, me qënë se në ranë. Një sekundë, përse duhet i hedhim? Ky ambient të shumë shumë i pasër. E kemi thënë, i vendosim këtu. Dhe... Tani e kemi kosin me lule shtrydhe. Po. Gelatinën gjithashtu me lule shtrydhe, me shijen e lule shtrydhes. Pra. Ose gelatinë, e rëndësishme është që është pa gluten, shumë e rëndësishme për këtë pjesë. Bëjmë edhe ca, bëj. Bëjmë edhe ca. Bëjmë edhe ca. Ta hedhim diku këtë pluri. E cheesecake. Pra kemi kosin me fruta, pa. Me lule. Me lule shtrydhe kemi apo jo? Lule shtrydhe, pa. Po. Çfarë arome që ka? Të dyja duhet shumë pak. Të dyja i përdorim, për të dyja, po, dy kos frutash, po se me qënë se janë dy të vogla, logaritet që është një A, duhet të dyja, në regull, dakord. E plot, me kos frutash, me shije lule shtrydheje. Se mos thua dhe ti se duhet më pak. Tani, kemi! Në tjetër? Sepse duhet t'i bëj, pra, këtu kemi. Duhet t'i apë sa më të letan visave. Shif, gelatina këtu, direkt, u shkri. Po. Do t'a lëmë të ftohet. Ky është hapi i parë, do t'a lëmë të ftohtë që unë e kam vendosur këtu në këtë krah. Këtu unë kam gjalpin. Gjalpin që unë kam tretur. E fikë edhe nxehtësinë se mos marri flak për Valentin. Ua, shkon gjamë ri me gjitha. Të gjithë të masën këtu që unë kam, unë do t'a kaloj me gjalpin, me pjesën e gjalpit. Okej, okay, për sasinë që shtrova të gjalpin, që kemi. Se edhe një të fundit. Dua që të mbarosh ti më pas, edhe unë të kaloj tek kemi kremin e djathit. Kremi i djathit. Sepse edhe një gatim i këndshëm dhe ndryshe nga ditët e tjera, mund të jetë një nga format e shprehjes së dashurisë për të dashurin tuaj të zemrës, për bashkëshortin tuaj, bashkëshorten, për gatisni një ëmbëlsirë, për gatisni një gatim të veçantë në këtë ditë, edhe ja ku është dhurata më e mirë apo mënyra më e mirë për të shprehur dashurinë tek partneri apo partnerja juaj. Janë disa forma të shprehjes së dashurisë, jo vetëm me dhuratat të shtrenjta. Po patjetër, Miniki, patjetër, Miniki, patjetër, patjetër. Është një moment i këndshëm i kaluar së bashku. Është një moment magjik gjatë gjithë ditës. Je dakord me këtë? E gjitha. Shpresojm që sot të... Po pse jo të mos pyesim edhe si e kanë menduar ambisat me zonja, ata e festojnë, as e festojnë, kanë bërë ndonjë dhuratë, kanë bërë ndonjë urim. Një përqafim ndryshe. Një përqafim në mëngjes e kanë bërë patjetër. Dhurata do kalojë në ditët pak më vonë. Ja, shumë kurioze të di. Shumë kurioze të di si e prisni ju këtë ditë, të ditë të veçantë simbolike të dashurisë. Kështu që regjia na ndihmon me numrin në ekran dhe ne bisedojmë me ju. Na telefononi për të na treguar se çfarë do bëni sot në ditën e Shën Valentinit. Çfarë do përgatisni për drekë ose mund të jetë ndonjë ide tjetër e juaja? Një ëmbëlsirë, një gatim
pak më special, një gatim ndoshta të dedikuar. Po shifja disa forma të ndryshme të përgatitjes, qoftë edhe të mëngjesit, duke i dhënë formën e zemrës, duke bërë biskota në formë zemre. Ka shumë mënyra, ka shumë forma të thjeshta, praktike, të cilat mund të shprehin më së miri dashurinë. Dashuria nuk ka dukje, por ka vepra. Pra, a mundeni njëri tjetrit të jepni dashuri, më saktë të jepni respekt? Pra, ti ke fjalën që dashuria duhet të ketë më tepër vepra se sa fjalë. Patjetër që po. Patjetër që po. E pra, këto në disa mënyra, disa forma të shprehjes. Po, një çizkek. Duke ndjekur recetën tonë, e keni dhënë dashurinë. Pa mas. Zonja e parë ose zotëria i parë që do të telefonoj, të i largojmë të gjithë tani këto. Do të na japi dhe ne të tjerëve ide të kësaj dite. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Kush na telefonoi? E para apo i pari për të na uruar për Shën Valentinin? Mirëmëngjes. Kemi njëri në linjë? E kemi një zonjë. Ngrini pak zërin, ju lutem. Ralinja, kemi një ndryrje tjetër, do ta presim patjetër në guzhinën tonë për të folur për Shën Valentinin, gatimet e zemrës, gatimet që ju keni menduar t'i përgatisni sot ose pse jo, edhe në ditë të tjera të veçanta. Mirëmëngjes. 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 Mirëmëngjes, zonjë, nga telefonon. Shën Valentinin. Gëzuar. Gëzuar, nga Sauku jam. Nga Sauku, zonja nga Sauku, na ke marrë njërë tjetër më duket. Ke telefonuar dhe njërë tjetër, në bajmë bënd. A? Të dalova nga zëri. Kam telefonu. Gëzuar Shën Valentinin, zonjë. Më thuaj, çfarë bën ti në ditën e sotme? Do bësh ndonjë gatim të veçantë, ke bërë ndonjë dhuratë, ke marrë ndonjë dhuratë? Më thuaj. Vallaj, ne jemi moshud, ishte më imi, ka 67 vjeç, po. A ka mosh dashuria? Ka lidhje fare me moshën. Dhuratë, amëlsinë do të bëja, amëlsinë. Do bësh një amëlsinë, po ja pra, do ta kujtosh këtë ditë. Prandaj thash që janë disa forma, disa mënyra të shprehjes së dashurisë për njeriu në zemrës, për njeriu më të afërt që ti ke. Çfarë ëmbëlsire do gatuash tradicionale? Njeriu në zemrës. Njeriu në zemrës më ka dhuru tre çuna. Dashuria është familja, dashuria fëmia. Është e vërtet. Është e vërtet. Dhe sa më shumë dashuri të keni të gjithë së bashku. Turoj një ditë të bukur. Unike, familja fëmia. Kam 50 vjet. 50 vite e martuar, ë? Si kanë qenë këto 50 vite? Të lumtura, të bukura, të mbushura sigurisht me sfida. 50 vite si unë nuk ka bë jetë të lumtur kush. Më bëhet qef i zonjë. Unë kam bë jetë speciale. Speciale, a? Sa bukur ta dëgjosh këtë 50 vite. Pas 50 viteve, ende keni dashuri për njëri tjetrin, apo jo? Turoj lumturi të keni, zonjë, për gjatë gjithë jetës tuaj. Faleminderit që telefonove. Lumturi të keni ju e në Albana, apo shumë e mirë Albana. Rofsh, faleminderit. Faleminderit shumë. Ditë të mbar, le t'i lëm kohë edhe zonjave apo zotrinjve të tjerë që duan të komunikojnë dhe të japin mesazhe dashurie në këtë ditë të bukur. E mirëpresim kushdo që është në linjë. Sa të trazojmë pak edhe gelatinën që të mos na ikoset. Tëftohet, e talë këtu. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, nga telefononi, kush jeni? Mirëmëngjesi, Miki, Albana. Mirëmëngjes. Miki, nga Fieri. Nga Fieri jeni juve. Po, si ndihesh sot? Mirë. Mirë. Ke marrë ndonjë dhuratë? Mirë, falënderi. Ke marrë ndonjë dhuratë? Gëzuar, po, mora një dhuratë nga Nga kush? Juve mirë. Mirë shumë, po shumë mirë dhe ne. Nuk kemi marrë asnjë dhuratë, me thënë drejtën, deri tani. Po mundohemi që të japim sa më shumë dashuri këtu në ekran dhe pastaj të shohim edhe ne. Po më thuaj pak si çfarë dhuratë ke marrë. Dhe në fund të ditës kush e di. Faleminderit, jeni shumë të mirë, sa fitoni në orën tan. E se sa mbaroni ne aty kemi të ditën. Ke rrofsh, faleminderit. Falenderojmë për telefonatën. Ke bërë zgjedhjen e duhur.
të mira. Në bërse. Më thuaj, më thuaj, që do gatuar sot? Artist e fare. Që kemi nduar sot të gatuash? Dope një mbëlsir, një mbëlsir. Një mbëlsir. Do t'ja apësh pak më te për kuptim. Dhe dope që besa të mbusura... Me shumë dashuri. Bukur. Një albana. Aha. Rezultatën tënde do bëj. Me shumë dashuri. Shumë faleminderit që telefonuat. Ju urojmë një ditë të bukur dhe sa më shumë dashuri çdo ditë të vitit. Faleminderit shumë, jeni shumë të mira, shumë të bukura. Mirupafshim. Kalofsh bukur ditën e sotme. Faleminderit. Shumë faleminderit. Mirë, tjetër, tjetër, vazhdojmë. Atëherë, këtu unë vendos kremin e djathit. Po. Që ja pak kohë të ftohesh edhe biskota me gjalp dhe këtu bëj rahjen. E kremit të djathit, po. Te kremit do vendosim, pa, është, do vendosim pak sheqer, Niki. Po, ja tani. Ne le ta bëjmë pak më të but, pak më të let, se but është bol. Kaloj, vazhdo, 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 stop. Deri këtu erdhi mbreti në këmbë. Si nuk ngele pa thonë një ditë një shprehje me rrim, me rrim. Ata në rrifë e mirë atë? Një sekundë. Ata kam thënë që të kam xham, ata kam thënë që të dua, dhe të dua shumë. Gjithë të vitit. Kjo shumë valentini. Edhe unë të kam shumë xham. Edhe vazhdoj. Jo, jo. Kjo është dashuria që ne marrim edhe japim. Është e vërtet, është e vërtet. Kudo, jo vetëm këtu në kamerë, por edhe jashtë kamerës, se kemi të njëjtën marrëdhënie dhe faleminderit Albana për gjithë dashurinë që më dhuron çdo ditë. Kemi telefonat, ku i kam zonjat sot? Më thoni disa ide, çfarë keni për Shën Valentin? Ai në zonjë pak pana këtu gjithë panën? Ja që mos na bësh shumë zhurmë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Ne do të ndalim tani direkt raksen elektrike që të dëgjojmë me vëmëndje. Mirëmëngjes, zonjë, nga telefonon? Unë nga Tirana. Nga Tirana, faleminderit shumë. Jam Suzana. Zonja Suzana. Ma gjithmonë. Ke marrë edhe tjetër, po të mbaj mend. Tash më i njohim më vjen. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Gëzuar. Shën Valentinit. Gëzuar. Aha, më thuaj, çfarë ke menduar sot? Ke marrë ndonjë dhuratë, do bësh ndonjë dhuratë? Si e feston ti këtë ditë? E kujton me gatime, veçanta? Me 47 vjet ne tashi? Po. I kujtojmë, i kujtojmë, po jo ashtu si ju. Jo ashtu si neve, ëh. Po mirë, ku keni qenë të rinj? Jo si Niki. Ku keni qenë të rinj? Si kujton ti ato ditët e Shën Valentinit? Albana, urdhëro. Ti të lumshin durët. Rox, faleminderit. Edhe? Tashi na i kujtojnë fëmit. Tashi na i kujtojnë fëmit. Shumë bukur. Qëfar këshile u jep fëmive ti në ditën e Shën Valentinit? Urdhëro? Qëfar këshile i jep fëmive në ditën e Shën Valentinit? Kenë jetë të lumtur, kenë shëndet, e harmoni. Shumë bukur. Ashtu si që kemi kalu dhe ne. Ashtu si që keni edukuar dhe ju, si që keni kaluar dhe ju, dhe 27 vite të kaluar në mrekullisht. Dhe ju keni jetë, shëndet, e harmoni në familje. Ashtu është, të lumë të goja, të lumë të goja dhe të falenderoj. Qëfar ke gatuar sot, zonjë? Unë sot dhe bëjt ka ashtu, jufka me pull. Pull me jufka, në një mbëlsirë, ka vërdal? E mbëlsirë, e bëra mbëlsirën me ashtu, me mandarina dhe së më doli e mirë. Së doli e mirë, po ku që dove? Edhe ne... E urdhëro? Ku që dove? Ku që loj që sotë e nojnë produkt? Ke mandarina. Mandarina së shte e mirë? Matat një soj bëra, po ke mandarina, doli si e quvët. E kuptoj. E, në fakt, këto mandarina tani të fundit të sezonit nuk na pëlqejnë shumë, me thënë drejtët. Po, është tek rrezja, ne kemi sugjerime tona në YouTube, në Instagram, po. Në Facebook. Por çfarë hasi vëshirësi, shkruaj dhe do kesh përgjigjen time që ti ta rregullosh. Ta bësh vetëm me copat e vogla të mandarinës, jo mandarinën në copë. Herën tjetër. Herën tjetër. Ne këtu jemi për gjithçka. Të uroj ditë të bukur, zonjë. Faleminderit. Ne shiqy që ju kemi, se na kënaqet, na kënaqet, na kënaqet. Ju kemi edhe në tavolinë, do kënaqemi edhe më shumë. Edhe ne jemi me shumë fat që na ndiqni edhe që marrim gjithmonë komplimenta dhe fjalë të mira prej jush. Të falenderojmë. Falenderoj shumë. Ditë të bukur, ditë të bukur të keni. Faleminderit për telefonatën. Dhe tani do të bëjmë pak zhurmë, se do të rrahim panën edhe kremin e djathtë. Do vendosim. Të shtoj edhe të fundit se nuk e hodha nga telefonata.
Pra do rahim kremin dhe panën derisa ne të arrim një volum. Pa. Nuk do të harrojmë panën dhe gelatinën që ne e kemi të ngrohur, që është shkrirë. Gelatina do na mbaj pjesën kompakte të të gjithë kremit. E mira e të mirave është që pjesën e biskotës me gjalpin ne ta vendosim në frigorifer të paktën për një orë. Unë nuk do ta vendos, sepse një orë është një gjithë emisioni, por duke e rahur dhe e sheshuar mirë, siç e kam sheshuar, unë do të shtoj pjesën e kremit. Niki, e shtojmë atë pjesë. Të gjithë pjesën e shtojmë këtu, po. Pra her pas here kjo gjë duhet të trazohet e gjithë masa kremi, sepse ai poset. Edhe të shenjërohet. E shtojmë sa është preferenca juaj. Okay, kjo do të përfundoj gjitha pasaj në frigorifer. E gjitha pasaj do kaloj me masën e kostit të frutave, po? Që ne e kemi lule shtrydhe, shumë e mund të vendosin dhe fruta pylli, po? Por unë do të bëj sa më të thjesht për ju. Delikatesën e pasticerisë do të alet e pasticerët. Ne këtu jemi thjesht një shpi dhe unë nuk do vendos asë që loj frute sipër. Sepse dhe ambisat, do t'a gatuan ma të qëpar ka në shpi. Ka në shpi, e shë vërtet. Tani, këtë mas unë këtu e kam. Niki kalem edhe kosin këtu tani, për t'i dhënë. Edhe një tjetër shie dhe aromë, se kemi me lule shtrydhe. Pra, ekstra. Unë nuk dhe të vendosja në gjyros, sepse e di që keni fëmijë të vegjël, sa do që t'jenë janë edhe bio, unë dhe t'i përmbahem recetës të gjyshes. Sepse kjo vërtet është i tradit italiane, por nga gjyshet gatuat. Ja, pra të gjithë të masë këtu dhe shfar arome që ka dhënë. Dhe shfar arome që ka dhënë. Arome shumë e freskët dhe bizotëron ajo shia dhe aroma e lule shtrydhës. Pra, pasi e rakim dhe me kosin, pra aty kemi dhe njëherë krem gjafi, kemi panën për ëmbëlsirë, edhe kosin me lule shtrydhe. Pra, nuk do të harojmë, nuk do të harojmë, te që do në doreza tani, biskotat, marim biskotat dhe i grim, i grim në rende, në rende, thashu, në blender. Në blender, në i grirëse. Kemi marë gjalpin të prerë në kubik, në temperatur ambienti dhe e shkrim. Në momentin që shkrihet, nuk e lëm të shkrihet se në... Nësa jo do shkrijet më tej, fillon edhe merë ato të zezat. Gjalpi i konadit nuk nëzihet, e kam thënë disa herë. Por, nëse ju do t'alën e do t'a haroni pa tjetër që nëzihet kalon, sepse kalon e djegje. Këtë masë që ne kemi të gjalpit, do t'a bashkojmë bashk me biskotat që ne kemi kaluar në blender. Ben një ngjeshje shumë të mirë me lukë. Nëse ju e keni të vështirë, shumë mirë, më falë Niki të lutëm. Luga nuk ja... Pa tjetër që bëni ngjeshjen me një gotë. Me gotë. Që ka shumë rëndësi të mos jetë shkrifët. Pra të jetë që mos të thyet. Mos të thyet. Pa tjetër. Kjo është do dalë një formë buke që mos të thyet. Aman të buka e ka mëndjen. Bukën e ke bërë, aty e kemi. Dhe buka e ka mëndjen. Të këfura. Pra. Një bukë që të gatuhem pas taja një sekundë, Albana, se e pash dhe të zbuloj, se me zi poprisja, se ka marrë dhe pak një gjyrë. Një bukë këshu dy pëllëmshe. Edhe e vindosim edhe poshë, ose e heqim farën që mos të arën. Po, do të heqim farën, do të atreguim në pak më vonë se si e ke gatuar. Pra, këtu, në këtë pjesë që unë kam, diri këtu në jemi në regullë, pra e kemi kaluar me gotë që e gjithë pjesë atë jetë e njëshur të jetë kompakte. Marim panën, një pjesë të panës e marim dhe e ngrohim. E ngrohim duke shtuar pjesën e gjelatinës, fletet e gjelatinës. Në momentin që ka shkrirë gjelatina, e lënë tëftohet. E lënë tëftohet dhe marim pjesën këtu në mix. Në mix e fillojmë dhe të gatuajmë. Të gatuajmë, të punojmë gatim, unë me përgatimin jam. Fillojmë dhe punojmë kremin e djathit. Deri sa të kryojt ajo masa e shkrirë e tretur. Marim pjesën tjetër të panës, sepse kishim dy masa pane, e punojmë. Dhe në fund fare, kër ne kemi punuar, kemi shtuar pak sheqer. Sheqeri është në dorën tuaj, sa të doni ju.
masa në sheqer nuk ka, te kripa ka, sepse kjo është ëmbëlsirë. Patjetër më pas unë do të shtoj kosin, që të jetë ajo shija më e rafinuar, që të ketë shijen e frutës. Patjetër që kjo do krijohet një mas gelatinoze, një mas gelatinoze. Ma morë shpatullën e ke patjetër që po. Dhe e kalojmë. Pra, këtë mas, unë e kaloj këtu të gjithë. Të cilin do të vendosim më pas në frigorifer, apo jo, që të mpikset dhe të shijojmë. Dhe ju, pa tjetër, zonja pak më parë nga telefonoj, nuk ishin mandarinat ashtu si shduhet për të bërë atë ëmbëlsirë, po në ndodhë që erë pasere, do një produkt që zjedhim mund mos jetë i cilësis mirë, edhe nga që donë edhe receta, ndaj shumë rëndësishme të zjedhim produktet e një cilësie të mirë, që ka një raport të drejt me çmimin dhe me cilësinë. Dhe këtë gjë, këtë raport për konsumatorët e kemi gjetur patjetër në dyqanet Konat, aty ku çdo gjë e ambalazhuar, transporti, mënyra se si paketohen, se si vendosen në rafte, gjithçka merr një kuptim tjetër. Prandaj Konat ruan një standard të lartë të sjelljes së produkteve nga Italia në Shqipëri. Produkte shumë cilësore dhe që vazhdimisht na bëjnë të mundur të rrisim në mënyrë të vazhdueshme besimin si konsumator tek një market siç është Konat, tek marketet e lagjes tuaj në çdo moment që ju doni të gatuani shëndetshëm edhe të gatuani me cilësi, patjetër në larmishmërinë me mira produkte që sillen brenda të gjitha kontrolleve dhe standardeve të ushqimit nga ekspertët më të mirë të sigurisë ushqimore. Absolutisht është shumë e rëndësishme për të fokusuar vëmendja në mënyrën se si ne ushqehemi, në mënyrën se si ne i zgjedhim produktet që do të përmbushin dietën tonë ushqimore. Ja që u kujtova, për ato njerëz aq të mirë që na shërbejnë me aq cilësi në Konat, gëzuar shumë Valentinin Konat. Të gjithë atyre pjesëtarëve që punojnë dhe na japin aq shumë dashuri dhe buzëqeshje. Edhe në çdo fest ndihet atmosfera, ndihet mjaftueshëm atmosfera në dyqanet Konat për ta bërë më të bukur këtë ditë. Dhe cheesecake-u përfundoi, do të bëjmë një përmbledhje tani të produkteve, edhe një herë një përmbledhje të gramaturave në fakt të cheesecake-ut ton, të kësaj torte për ditën e Shën Valentinit. Do të merrni biskota të thata 220 gram, do të keni 80 gram gjalpë, një maj luge krip, 250 gram krem djathi, 250 gram kos me lule shtrydhe, 120 gram sheqer, 300 ml pana e freskët, kemi 20 gram gelatin, reçel për dekor, dhe shumë dashuri për ta përgatitur recetën tuaj të preferuar.